Mirë, mirë se u rikthyet në program. Ne jemi live akoma në Wake Up në Top Albania Radio. Top Channel është momenti që t'i rikthemi titujve të gazetave. Edhe njëherë isli me ty. Përshëndetje edhe njëherë. Fillim me gazetën Shqip, shohim bashkë titullin kryesor: Rama, Shqipëria, dy fish e cënuar. Përveç fundamentalizmit, cënohemi edhe nga islamofobia në Europë. Thaçi viziton Tiranën, marrveshje me Bushatin për një front të përbashkët kundër terrorizmit. Në mars, mbledhja e dy qeverive, shkruan Gazeta Shqip në këtë të martë në faqen e saj të parë si kryeartikull. Shkojmë pas Shqipit tek Panorama, kush rrezikon? Pensionet për këtë flet Panorama. Në faqen e parë, shteti nuk pagoi 24 milionë dollar. Nga 109 milion dollar kontributet papaguara, shteti ka borx shtatimeve 24 milion. Buxheti do të rimbursojë paratë për pension. E lexoni të plot për gjithë ata që interesohen, faqen 7 në brendësi të gazetës Panorama. Për të kaluar tani tek e përditshmja sot, Shqup në kërkim për alibin e bojkotit, Berisha kërsonon sërish Ramën për Telnis Skuqin, gazetari rrezon akuzat e Partisë Demokratike. E gjeni edhe një faksimile nga denoncimi i gazetarit Skuqi, i cili përgënjeshtron Shqupin. Në brendësi në faqen 3 e lexoni të plot kryeartikullin e së përditshmes sot. Kalojmë tek shekulli, sigurimet, ja skema e borxhit. Ish drejtori i kontributeve në ISSH, Naim Balluku, sqaron gropën financiare. Tatimet dhe ISSH-ja nuk evidentuan detyrimet e shlyera me listë pagesat. Detyrimet e papaguara ndaj ISSH-s, 2 miliard lek në 2013-ën, shteti do të shlyej 109.5 milionë dollar borxhe. Në faqet 4 dhe 5 e lexoni më gjerësisht. Pas shekullit shkojmë tek Gazeta Shqiptare, jemi një vështrim bashkë titullit kryesor: Rama, fundamentalizmi islamik, jemi në rrezik. Çdo shqiptar që justifikon terrorin fyen Muhamedin. Flet Nishani, marshimi në Francë, liria nuk e njeh frikën. Meta, Shqipëria në vijën e parë kundër terrorizmit. Ambasada e Shteteve të Bashkuara të Amerikës publikon karikaturën e Obamës. E gjeni këtë shkrim të plot në faqen 5, ishte Gazeta Shqiptare. Tani jemi me shqiptarja.com, dëmshpërblimet të përndjekurit, ja kush ka probleme me dokumentet. Lista me 1000 emrat e personave që ju ka dalë emri si përfitues për kësin e dytë dhe të tretë, por që duhet të paraqesin certifikatat në Ministrinë e Financave. Për ju që interesojeni, mund ta gjeni këtë shkrim prej faqes 14 deri në faqen 17 në gazetën shqiptarja.com, teksa kalojmë tani tek Mapo. Mapo shkruan zbardhën filmimet si vidhen ikonat në kishat e Korçës, gjithsesi në faqen 4. Për të parë tani telegrafin, urdhri sekret i bodës dhe vjedhje e Bankës së Shqipërisë, ish ministri ndryshoi sistemin elektronik financiar dhe zëvendësoi me një sistem ilegal pa marrë miratimin e Komisionit të Ekonomisë dhe atit të Sigurisë. A ka lidhje urdhri numër 25 datë 8 maj me vjedhjen e 7.3 milion dollarëve? Pse u zbatua vetëm 18 ditë dhe pastrimi i llogarive të politikanëve? Në faqen 6 ishte shkrimi kryesor i gazetës Telegraf. Shohim dhe Koajon që shkruan Parisi për dhje sot në Tiranë me gërma të mëdha. Teksa e shohim dhe në ekran, është faqja e parë dhe titulli kryesor i gazetës Koajon. Shkojmë tani në Kosovë, nderuar shikues, shohim fillimisht zërin këtë të përditshme në Kosovë. Veseli në vend të Thaçit. Kryetari i Kuvendit të Kosovës, Kadri Veseli, synon që ti marrëshim Thaçit udhëheqjen e Partisë Demokratike të Kosovës në vitin 2016, kur ky fundit pretendon të zgjidhet presidenti i Kosovës. Veseli tashmë ka klanin e tij brenda partisë, i cili po punon intensivisht në këtë drejtim. Kalojmë tek koaditore, Jablanovic, ministri i huaj në Kosovë, agjencia për regjistrim civil, jep të dhëna të pjesshme për antarët serb të kabinetit qeveritar. E gjeni të plot në faqen 3 në brendësit gazetës koaditore. Për të kaluar dhe tek e përditshmja e fundit në këtë ndërhyrje të dytë, është Kosova sot, të zbardhët e vërteta për naftën dhe kontrabandën. Kontrollin në pikat kufitare dhe terminalet e kishte larguar ish-ministria Kusari. Agim Shahini, kryetari i AKB-s, tha se derivatet e naftës duhet i nështrohen kontrollit rrept kufitar, qoftë për çdo ganim, qoftë për cilësitë, cilësit, pasi e kaluara importit të këtij produkti është shoqëruar me shumë kritika. Trafikimi i derivateve të naftës është evident dhe nga kjo humb buxheti i shtetit dhe pasurohen kontrabandistët, humbet cilësia, dëmtohen veturat dhe makineri djegëse, por mbi të gjitha rrezikohet shëndeti i vetë qytetarëve dhe ambienti publik, ka thënë për gazetën Kosova Sot Agim Shahini, kryetari i AKB, se lexonit plot në brendësi. Të ndërruar shikues, këto ishin edhe titujt kryesor në faqet e para të gazetave. E nuk kemi përfunduar me këtë ndërhyrje të dytë. Mirë, Isli, faleminderit për gjithë ju që kishit nevojë të ridigjonit apo të dëgjonit për herë të parë titujt kryesor të gazetave. Me mua është bashkuar në studio Arjan Fezollari, i cili është fotograf për te profesionit vërtet që ka, edhe Gerti Shella.
ish kolega gazetar, po të dy i bashkon një dozan. Të dy bashkojnë shumë gjëra, njëherë janë në të njëjtin nivel gjatësie. Pra i them zotrive kur erdhë, tani jemi bë dy burra i kusur. Po për te asaj, pasioni i madh për fotografinë dhe fotografinë e peizazhit me dëbor. Do ta flasim vetëm pas pak, se dëbora nuk ka vetëm anën e bukur. Dhe i herë zonota që të bllokohet njerëzve i vjen më. Ose nuk ka vetëm anën e keq. Ka dhe anën e keqe. Flasim pak me zotin Safet Gjici, cili është prefekt i qarkut Kuksit, sepse në veri lindje të vendit ka pasur bllokim të rrugëve sërish si pasojë e rreshjeve të dëborës dhe uljeve të temperaturave. Mirëmëngjes zoti Gjici. Mirëmëngjes. Dëgjojmë, si është situata këtë mëngjes që flasim? Ka akoma, do të them, fshatra të bllokuar dhe rrugë të pakalueshme në veri lindje të vendit? Jo, është vërtet është që sot situata është më mirë dhe të gjitha rrugët janë të zhbllokuara. Të gjitha akset të thuaj se kryesore janë të zhbllokuara dhe të kalueshme pa zinxhir. Natyrisht ka disa fshatra të zonat thella që është e kalueshme po me zinxhir, por rëndësishme është që të gjitha fshatrat ose qelle komunale që lidhen me akset kryesore janë të kalueshme. Mirë, ky është paktën lajmi mirë. Kushdo që do të lëvizi, lëviz lirisht në qarkun tuaj. Megjithatë, si ka qenë përballimi i situatës? A ka qenë ajo e vështirë edhe këtë dorë të dytë të dëborës, nëse mund ta quajmë, që përfshiu veri lindjen e vendit? Jo, kjo dorë e dytë të dëborës ka qenë më lehtë për të përballuar, mm-hmm. për sa i përket hapjes së rrugëve, kryesisht këto bllokime kanë ndodhur në zonat e thella malore. Por shtobi emergjenca bashkë me struktura tjera që kanë detyrim ligjor për të hapur mbajtur rrugët, kanë marrë masat e duhura dhe janë hapur rrugën kohën e duhur për të bërë të mundur që banorët të kenë mundësi të kalojnë të lirshëm dhe të komunikojnë me akset me qendrat kryesore të qyteteve. Natyrisht të gjitha akset, po themi aksi akset kryesore të Kuksit, Kukës Krum e Qarkullushme pa zinxhir, Krum Qafrushi pa zinxhir, Plepa Kam e Qarkullushme pa zinxhir, Kam Bajram Curi Qarkullushme pa zinxhir, Asti Bajram Curi Qaf Morin pa zinxhir, Bajram Curi Thirës pa zinxhir, pra Bajram Curi Valbon pjesërisht pa zinxhir. Pra të gjitha këto akte që në rendin e borës dje bën të mundur për një kohë shumë të shkurtër të ketë probleme, por natyrisht u morën masa në kohë rekord dhe akset janë të lëvizshme dhe pa zinxhir. Unë të falenderoj zoti Gjici për gjithë raportimin e tablon e situatës që paraqitet në qarkun tuaj. Ishte me ne zoti Safet Gjici, prefekti i qarkut Kuksit. Po i rikthehemi asaj që për cilën ju të dy jeni këtu. Ti si ndash atë aparatit? Aparatit fotografik. Prej sa vitesh? Po, unë kam filluar normalisht fotografin nga 94. Dhe vazhdoj akoma. Akoma, pra, aparat. Është bërë gati kështu tre kënd shlidhe, zonë dhe ti ke qenë gazetar. Pastaj duke u marrë me profesionin fotografia, duhet? Po, profesionin ju ti vërtet tamam është jurist? Dhe dhe fotografin part-time. Exact. Akoma nuk mund të quhet part-time, sa kohë që qëndra vetëm në albumet e mia, ndoshta është edhe parë që unë flas për fotografit e mia dhe më shumë se sa profesion, apo ndoshta edhe më shumë se sa pasion, tek mua është një impuls, një moment i bukur i cili i shërben, uh-huh. Pak në mendoj se i shërben, sidomos nga pikpamja e dokumentimit të arkivës, asaj që janë momentet e bukura të kaluara me familjen, të kaluara me miqt, dhe gjithsesi mundohem që, po kjo ndodh normalisht kur vetë ke një sens të bukur dhe të përsosur, është uh-huh. Për ti fiksuar momentet me një lloj stili, me një lloj sharmi, duke ju respektuar disa parametra, dhe që besoj që nuk është aq akademike, syri vetë kupton ç'është e bukur dhe domethënë si mund të bëhet një foto më e bukur se sa një foto, po themi normale. Normale, po të shohësh sot edhe me gjithë hapësirën virtuale që njerëzit përdorin, pra Facebook e Instagram, nxjerrin edhe këtë elementin e shtuar tyrin për një sy estetik të mirë për të bërë fotografi. Ja, ju shihni Erion Braçën, sa herë del për vrap nga liçeni, shkrim në një fotografi natyre apo kur shkon divjak, shkrim në një fotografi dhe hedh në Instagram. Vetëm i mungon dëbora ti si element. Element që ju e keni të shtuar. Dëborën e kemi ne me shumic pjesa e blindora dhe jemi mësuar pak keq po dy vitet e fundit se. Do nëse afrohesh pak tek mikrofoni po. Pjesë nuk ka pas shumë dëbor këto dy vitet e fundit dhe si vjet i gjetin çik të paprgatitur. Mhm. Të gjitha dhe momenti kur fillon edhe bie dëbor, të gjithë fillojnë edhe se
thua, një lloj halakati, e Raku do ikim, do bëjmë foto. Po Gradeci ka pasur një lloj si thua, temperatura jashtëzakonisht u ulta dhe krijuar ca aku, stalaktite, stalagmite lart poshtë dhe më thoshte dikush që radhë të njerëzit ditë dhe vitit të ri dhe pas vitit të ri nga Tirana për të dalë foto gjithë Facebooku vetëm në akujt në Pogradec. Por për te akulli do hënë, unë jam qik më pjesës të turizmit, për shumë të atrakcionit që shkakton të bora, momenti parë kur bie, janë gjendje që përjetojnë nga të gjithë. Besoj për një sy pak me i vëmendë shumë them se është shumë i kujdesshëm për fiksimin e çasteve. A ti mban fotografi, do të thonë albumet e shtëpisë, nuk është patjetër. Patjetër. Shumë pak veta kanë akses. Ja, ne tani kërkuam të bënim publike dhe ti më dash mirësinë ai dhe megjithatë është edhe një farë mburrje fotografia në thelb kur e sheh që është e bukur e nxjerr për t'treguar që ka bërë një gjë të mirë. Qëlloj që ne ishim si vjet në dart, në fakt viti i ri ishte planifikuar të bëheshe në shtëpi, ky ishte plani jon derisa vjen telefonat, nisemi nesër dhe bëheshe fjalë për datën 1 janar dhe kaq e thjesht ka qenë, u nisëm në dart, kishte rënë shumë dëbor. Dëbora ishte në fakt emocionuese, ndryshe nga Pogradeci që nëse ti del atje në një kohë të tillë, ku do të unë gjoli era që fryn lagështira bën që të perceptohet shumë fort i ftohtë dhe dëshira e parë është ik mosri këtu në dart ka një veçori tjetër. Dëbora mund të jetë ndoshta në më shumë centimetra, ishte 50-60 centimetra ku shkuam me no. Megjithatë nuk frynte erë dhe qielli ishte shumë i hapur, gati ditën e dytë neve kuptuam që kishin filluar të, si thua, të merrin nga reflektimi i dëbor. Dhe edhe pse ishte -19, dikush mund të rinte fare mirë me mëngë të shkurtra, pasi nuk perceptohet nga që praktikisht në ajër, nga që uji ka rënë në formën e kristaleve, është shkretëtir. Pra kjo është ajo që më shtyu, sidomos natën kur kishte hënë, për të bërë disa foto interesante. Megjithatë, me që përmendi temperaturat. Ja, kjo është dardha fotografia, sidomos në temperaturën në zero, kërkon sakrificën e vet. Absolutisht po. Unë thjesht Gerti faktikisht nuk solla foto dardhe. Për viteve më përpara, po në Pogradec për shkakun po të shkosh nga më kem gjithmonë flas nga Voloreki themi në Drilonin, se ju i thonë Drilon, pjesa tjetër. Gjysma e faqes e ke kështu paralizë faciale do nga veriu dhe të ta mbash një dorë të ngritur dhe pjesën tjetër pastaj të kesh edhe palet, kesh edhe aparatin në dorë që avuj të drejtë. Megjithatë ka një ego. Pavarësisht je apo si profesionist, ka një ego për ta nxjerrë një foto të mirë. Ku ti pret të shtroj pak bora, vazhdon të qëndron aty. Po mirë, po më e bukur është që ndonjëherë gjendesh situata të cilat as ta merr mendja, pra shkon për të bërë disa fotografi të mira, po befas nuk e bërë sa llogari. Ti vit makina të ngec dhe nuk të merr më për të kthyer mbrapsht. Apo çfarë ka ndodhur tjetër ty? Për te romancës së saj, bukurisë të madhe, shumë flas për shumë në 2009 që Foristrada muloj nga të bora dhe po të vitej makinë tjetër për balë, pasaj akoma më picirë, heqë do këmë do t'i kësh mrapsht, ka lërë tjetëri, po të gjitha sfumohen në momentin që ti mund të realizosh një foto të mirë. Tani kjo që ke pas krave të tu në ekran, po, shive pak, okay, bukur, kjo është Driloni. Po. I bukur fort. S'do ta kisha njohur, po mos ta thoshe në këtë veshjen me dëbor që kapsur. Kjo është fotografi kur e ke bër? Kjo është e vitit kaluar, në mos gabojem. Në mos gabojem, po. Po. E ke bër vjet. Po. Ndërkohë Gerti, ti kur shkon i ke ato vendet e tua të pikasura që kjo është Voskopoja. Absolutisht jo. Voskopoja e pardijshme. Nëse Adriani ka disa vende të mira ku shkon bën fotografi se e di që panorama me veshje të dëborës del interesante. Ti nuk ke disa vende që i rikthehesh për të bërë fotografi? Kur pak më parë thashë më shumë se sa pason është një impuls, lidhet më shumë me dokumentimin e momenteve të bukura që unë gjykoj, vlerësoj dhe që nuk janë për ekspozim. Një rrëfim të shkurtër, unë jam bërë pjesë e komunitetit të Facebookut vetëm përpara një muaji gjysëm. Isha diku në Gjorgji, më mbaroi roaming dhe më sugjeruan miqtë mi me që kishte mbulim wireless, futën në Facebook dhe atje kanë gjitha mënyrat për të komunikuar. Dhe këtu fillon mandej edhe një pasion tjetër i dytë, e ndoshta më kupton. Po thëshin që i vonuar shumë. I vonuar jam edhe gati filluar të më thoshin miqtë mi që nëse nuk je aty ka një problem. Kështu që në këtë pikë e kam qartësuar atë lloj meraku. Në dart kur ishim ajo që më bëri përshtypje nuk ishte ai shumë bardhësia e dëborës ditën, edhe atje mund të bëhen foto shumë të bukura.
më shumë se sa më të rrohë që bardhësia natën me ndoshta ato foto ilustrojnë, janë të gjitha të bëra me dritë natyrale dhe kjo prodhohej për shkak se hëna ishte plot, qielli ishte i hapur dhe relievi duke qenë i thyer prodhonte prodhonte le të themi dritën e mjaftueshme që aparatit mund të funksiononte dhe të rishte këto lloj fotosh. Nuk di nga provojohet e gjatë, un kam parë kalendaret me kostumet e bukura të dardhës. Kasetet e fotografisë natën të këtij fshati turistik, nuk e di, për mua këtë herë ishte një magji. Eno, ishte jashtëzakonshme. Ja kjo është praktikisht e Adrianit se e di më mirë. Shumë, jo, sinqerisht un tani po e shoh Gertit fotot edhe u bëra pak xhelos. Po. Problemi është algjesh. Po pse më ju nga po gradeci smarjes për xhelos? Problemi, jo, jo. Xhelo ego atë profesionale. Problemi është algjesh. Un natën nuk më kishte shkuar ndërmend. Un kam qenë me miq fotograf në dardhë shumë me litra erë. Kur them me litra erë dhe kam foto dardhë me 1 metër sa të borë. Po kjo ideja e fotove natën është, nuk e di, ka një intrigë. Unë besoj ndoshta ne kemi shumë të Po pra, se ke pasur, exact, ke kapur dhe një qell të pastër me yje se mundet të ishte qielli veshur afërmënsh kom dimri. Po ta tregoj se sa ardhinë do të kuptoj. Natën aparati duhet që normalisht të bëj 2 apo më shumë shkrepje për të thithur ditën e nevojshme. Regjimi shkrepjeve ishte 2 herë këtë janë në darë, sepse kishte dritë. Megjithatë, u hasa një problem, të cilin i cili ka të bëjë me fiksimin e aparatit në mënyrë që mos lëviz kur të bësh shkrepjen e dytë. Çfarë bëra? Ose një xhup, kisha një xhup blu. Ashtu që bëra. E vura mbi dorë dhe sigurisht kompozova e vura në një pozicion të qëndrueshëm dhe kaq ishte, nuk kishte asnjë shumë se kaq. Por dëgjoj, po shkëpi fillestarit, ti e kupton dëshirën e fillestarit për të bërë fillestar. Tani si ka qenë shefi aparatit, sepse nëse rusët kanë një shprehje shumë të bukur, e kam përmendur edhe diku tjetër, në do ta rënosh njëri nga aparat, vari në qafë një aparat fotografik, thotë e ke tezauruar këtë problem. Në momentin që thonë po do ta pyes pasi të emisionit, çfarë aparati ke, të sugjeroj një aparat tjetër që shkonin sik më lart për shembull. Edhe kur fillon të mbushet mendja që bën aparate ashtu, më fal, bën fotografi të mira, po pse mos e bëj edhe unë një aparat, sepse pale mund më duhet nesër. Po le të vjenet gjithçka në nivel amatorizmi, sepse është më bukur kështu. Unë besoj që ti ke njohur edhe njerëz që ndonjëherë e kalojnë këtë fillin e delirit dhe thon tani jemi profesionist, duke vishta burë kemi bërë. Vetëm duhet ta kursesh këtë gjën, se me sa duket pastaj ku filloni ngatron pozicion. Absolutisht, jo, për shkak të punës që unë bëj unë. E them dhe të gjithon që është modestia e tepër, po që nuk është kollaj se ti jesh profesionist, dash më tepër. Dikush një miku im ka thënë që të bësh pejsazh sot me këtë lloj globalizimi që gjithë kanë nga një çka ka dalë tash iPhone 6 Plus ja çfarë që mund të bëj foto shumë të mira, makina të mëshme. Të gjitha. Okej. Të bësh pejsazh sot është jashtë zakonisht e vështirë. Nuk është kollaj. Po në Instagram që jeni gjithë me filtra pa filtra. Po, në rregull. Problemi është se sa produktiv je, sa e ndjen atë punë, sepse në momentin që fillon edhe bëhet pas kështu mani, po e besoj Gertin kur thotë që emocioni që të fal të bora, për shkakun këtu jemi në Vitkuq, sepse në fakt emocioni që të fal të bora, ajo shkarkesa në fraksion sekondës, për shkakun që ti shkrep, domun të bën të ndihesh jashtëzakonisht mirë. Kurse për sa i përket profesionist, pas këtu has diskutime dhe deri në fund. Jo, pa diskutim. Unë për shembull po ju tregoj rastin tim. Nuk e di pse burra një moment delirova dhe unë dhe dikush më tha, "Çi ke këto mor?" Edhe pastaj e lash këtë histori, pse se thash me sa duket nuk mundet ti ja prezantoje një profesionisti, cilin e kam dy zyra ngjitur. Gabim, kjo kishte gabim nga ana jote. Sepse hoqja dorë, sepse, jo, sepse mund të jeni emocionuar ngrohtë duke më Marseli. Me njëri të parë. Ti je vetëm diskutimi me miqtë tu, ndoshta në atë udhëtim ku po bëjnë këto fotografi dhe të paktën kjo është përblyese. Pa diskutim ata do të marrin kënaqësinë sepse janë në mjedisin që e kuptojnë vetë dhe ndahet një ta kënaqësi. Meqë Adriani përmendi pak profesionin. Po. Është një pjesë e policisë së shtetit edhe sot ke festë. Kryegzuar festën, është 13 janari, dita e policisë. Po pra, po s'me lati ju e ta festojë. Dëgjo, po disa gjërat mira duhen ndarë me publikun, s'duhen marë vetëm për vete. Po me që e përbëndëm pak profesionin tënde dhe punën e përditshme. Si a bën kur në një periudhë ti duhet t'jesh i angazhuar në punë, se me rrogën në fund muaj, është detyrimi jytë për para atyre që t'kanë marë në punë. Në raport me pasionin e madhë i cili, si doj që t'jetë mbetet aty edhe dëshire madhe që shkëputesh nga puna dhe t'fotografosh. Shiko, e no.
ko ka sa duash, më afton. Më afton pak tek mikrofonin tonë. Më afton të duash, po kohën e gjen. Ajo që ti jemi sinqert për shkakun edhe nga nga puna më tolerojnë një çik kështu, do më mbajnë çik me hatër për shkak të kësaj pjese që të gjithë shokëve dhe miqve të mi u pëlqen. Plus që u bë një kohë gjatë rreth 20 vjet që të gjithë e dinë për shkakun që Ardi merret me fotografi. Jo vetëm unë, ka shumë që kanë qenë pjesë e policisë shqiptare sepse policin e kam parë gjithmonë me atë shkopin e gomës, të vrazhë, nuk e din që mund të ketë një shpirt sensibël, që mund të bëjë edhe punërat të tjera më të mira. Si, dikush mund të ketë pasion ecje, dikush peshkimin mbas pune, pjesës tjera, donë, unë jam kushtuar kësaj. Edhe, jam një qiki përgëdhelur, mos të fendon. Nëse në komisariat kanë dëshirë du një foton grup, pa diskutim që ti e bën, foton e gjithë kolegve. Nëse ka një foto, foto mund të bësh edhe me telefon, më kupton tani po. Ka dal selfia. Ka imagjinoj policën po gatë. Spara. Nuk para kështu. Thrasin për gjëra. Po, sinqerisht domun kur shkoj në punë edhe mirë ndihem, shumë thonë që Ardi të ndoqem në filan emision, Unë jam shumë i bindur që të kanë ndjekur edhe sot. Mendoj se po. Ju falenderoj të dyve që ishit në program. Faleminderit. Rodhi një bisedë e bukur mbi atë çfarë ju keni pasion veç profesionit tuaj parësor. Ishem ne Gerti Shella dhe po ashtu Ardian Fejzollar. Duke ardhur në fund kësaj pjese, ne do të rikthehemi vetëm pas pak. Kur të rikthehemi, do të flasim Gerti për atë që quhet NetBrain. Me sa duket psikologët NetBrainin, që shqiptohet rrjeti në tru, e kanë reputuar së fundmi shumë të rrezikshme sepse njerëzit fillimisht janë duke menduar çfarë të hedhin në rrjet. Çfarë t'japin për internetin, pastaj vendosin veten e tyre në llogari. Vetëm pas pak do ta marrim këtë argument. Nëse jeni të varur nga mjetet teknologjike, mund të jeni duke vuajtur nga NetBrain. Psikologët thonë se 1 në 10 persona që janë të varur nga smartphone-a dhe interneti shndërrohen në narcisist, të papërqendruar dhe antisocial. Kjo është pikërisht sëmundja e re që lidhet me teknologjinë. Sipas studimit të University College London, në të cilën morën pjesë 1000 persona, rezultoi që të paktën 11% e të rriturve mbi 18 vjeç janë të prekur nga kjo sindrom. Pasojat janë të dukshme. Së pari, këta persona shfaqin sjellje 4 herë më shumë antisociale se personat që e përdorin internetin më pak. Zakonisht ata janë në internet edhe gjatë kohës që janë me miqtë. Nëse kohët e fundit ju shtuar stresi, gjithashtu mund të jeni prekur nga NetBrain. Kështu të paktën thon psikologët. Problemet e vogla që mund të keni në punë apo në familje do ju duken tre fish më të mëdha për shkak të teknologjisë. Së treti, personat që vuajnë nga NetBrain janë më shumë probabël të luajnë kumar online, si edhe të përdorin sajte të tjera lojrash online edhe kundrejt pagesave. Në vijim rezultoi që smartphone-ot kanë zënë një vend aq të madh në jetën moderne sa ata mund të kenë filluar të ndryshojnë formën dhe funksionin e trurit të njeriu. Truri i atyre që përdorin smartphone-at rregullisht është më shumë i lidhur me dorën. Sipas shkencëtarëve, kjo është një dëshmi e alternimit që celularët mund të shkaktojnë trurit. Përdoruesit e smartphone-ve kanë 3 herë më shumë mundësi të preken nga NetBrain. Dhe më parë këtë javë nga një tjetër studim, rezultoi që meshkujt që postojnë vazhdimisht selfie në rrjetet sociale si Facebooku, Instagrami dhe Twitteri kthehen në narcis, impulsiv dhe shfaqen mungesë të theksuar ndjeshmërie. Si përfundim, 6% e njerëzve të botës, përkthyer kjo në 183 milion persona, janë realisht të varur nga webi. Mirëmëngjes profesorët Mondragoti, faleminderit që erdhën në Wake Up. Mirëmëngjes, kënaqësi që të bëjmë bashkë. Pra, që psikologët janë marrë në mënyrë të vazhdueshme me ndikimin e rrjetit, tek individi, e sociologët po ashtu çfarë impakti ka shoqëria në raport me ndikimin e teknologjisë, nuk është gjë e re. Por mesa duket, tani me terminologjinë e përcaktuar së fundit, pra NetBrain, që shqiptohet rrjeti në tru. Pra gjithmonë më shumë mendojmë fillimisht për rrjetin, pastaj mendojmë dhe vendosim veten tonë në llogari se çfarë do të bëhet. Ka bërë njeriu që më shumë të ketë mendje se çfarë do të shpërfaqet në rrjet tek të tjerët, sesa në aspektin personal. Është shumë vërtet dhe ne hasim për ditë në familje, në punë, në rrugë, kudo gjithandej. Është shumë e pranishëm si problem. Sa duket shoqëria zhvillohet në përputhje me, si më thënë, në raport edhe me vetveten.
duke shpikur të teknologjitë e reja dhe në mënyrat e reja të komunikimit në përmjet teknologjisë informacionit bashkohor, neve dashur pa dashur devijojmë jo vetëm pjesën e zhvillimit të shëndetshëm të shoqërisë, domethënë zhvillojmë atë, por neve krijojmë edhe problemet e reja që si kemi hasur më parë, edhe çrregullimet e reja të personalitetit, të cilat si kemi hasur më parë. Edhe kjo net brain ose diagnoza e sindroma e rritit apo selfitis, ajo e vepozimit e tjera e tjera janë bërë tani, janë kthyer. Në fillim ishin hobi, ishin knajsi, ishin diçka e re për shoqërinë, nësa sot duke u bërë të qëndrushme, rezistente, duke bërë nevojë e brendshme, duke u varësuar prej tyre, krijon çrregullimet qëndrushme të personalitetit dhe sjelljes njeriu, të cilat e devijojnë sjelljen e tij vetvete dhe deformojnë edhe strukturën e organizimit të menduarit në përgjithësi. Sa kanë ndryshuar literatura, studimet, sidomos në shkencat humanistike dhe sociale që ju jeni profesor, vitet e fundit me gjithë të ndikim teknologjisë në botë? Kanë ndryshuar, natyrisht kanë ndryshuar. Kanë ndryshuar, po jo, kanë një rezistencë për të mos ndryshuar, për të ruajtur format e vjetra të komunikimit që janë domosdoshme, sidomos komunikimi jo verbal që mungon në të gjitha këto gjitha materialet online, për shembull, është pamundur që ne të japim mesazhe që lidhen me emocionet tona, po më tepër japim mesazhe me ato që duam të themi sesa me ato që janë. A të mendosh pak që edhe pse mungon këtë që thoni ju, janë gjetur disa forma për ta përkthyer nivelin emocional, për shkak të Facebook, ku gjithë secili tregon gjendjen emotive që ndodhet. Për shkak është si kur shkruash ti që tash ndihem mirë, ndihem i ligështuar, ndihem i lumtur. Po këto do kthej njeriu në robot, do kthej një njeri që më tepër do planifikoj emocionet e veta se sa do t'i shfaqe ato natyrshëm. Po në të vërtet, kjo lloj teknologjie ka ndikuar shumë tek shumë njerëz që janë kapur prej saj ose janë varësuar në mënyrë të jashtëzakonshme. Për shembull, fakti që ti kesh sindromën e rritit do thotë që ti kesh i varur prej saj. Dhe kjo shoqërohet me siguri me shumë çrregullime që lidhen me sjelljen dhe me personalitetin e njeriu. Për shembull, mungesa e vëmendjes ose pamundësia për të pasur vëmendje në një objekt të caktuar ose pamundësia për të pasur interes në këtë objekt të vëmendjes tënde e tjera, sepse ti njëkohësisht e ke ndarë vëmendjen në dy pjesë, e ke ndarë edhe diku tjetër, e ke ndarë edhe te Facebook ose te Twitteri apo te rrjetet sociale në përgjithësi, sepse të mungon, të mund të smund të rish dot pa hapur kompjuterin ose pa hapur iPod ose pa hapur atë celularin, sepse ti smund të rish dot pa u lidhur, pa futur në rrjet, pa marrë vesh informacionet e fundit, pa nga frika se mos humbet një ngjarje, se mos humbet investimi i caktuar, se mos humbet një dukuri ose një përshëndetje. Kjo lloj frike në vetvete bëhet obsesive e qëndrueshme dhe shndrohet në një anksiozitet social. Okay. Këta individ. Profesor, për këtë pak to shifrat fundit, do të thonë, kur me gjithë të vrull teknologjik dhe bota isha gati e papërgatitur të priste të mira dhe të këqia se çfarë ndodhte, studimet e fundit tregojnë se në Shtetet e Bashkuara të Amerikës gati 62% e prindërve thonë se ja kanë mbyllur llogaritë e Facebook-ut fëmijëve të tyre. Kjo për shkak sepse edhe pse i kishin hapur në një pjesë kohës i kishin toleruar, nuk e kishin kuptuar që sjellja e tyre ndryshonte me një herë pas 6 muajve të parë të hapjes të llogarisë në Facebook. Dhe bëhet fjalë, dhe kur flasim për fëmijët, nga mosha 6 deri në moshën 9 vjeç. Kjo është një veprim i domosdoshëm për mendimin tim, sepse ato që arrin dhe fëmijët të varësohen më shpejt ndaj gjërave sesa njerëzit e rritur. Varësohen sepse nuk kanë përvojën e mjaftueshme ose përgjegjësinë sociale për të kuptuar ose për ndarë të mirën nga e keqja, detaje të rëndësishme dhe të parëndësishme. Dhe kjo i bën ata që të kapen mbas një objekt interesant tërheqës dhe të lidhen përfundimisht me atë. Kyse 9 vjeç ndryshon ndonjë gjë, edhe mbi 9 vjeç minoreni. Edhe mbi, natyrisht, po në këtë moshë kapesh më shpejt e para. Dhe dyta, modelon një sjellje në varësi të kësaj varësie. Sjellja modelohet mbi bazën e informacionit më të madh ose më të qëndrueshëm që merr, shprehite e para të sjelljes që bën deviante për shkak të kësaj. Pikërisht në të moshë merren.
Dhe fakti që ata që janë të kapur mbas sindrome, kanë katër herë më tepër mundësinë ose potencialin për të shfaqur sjellje devijante, i bën që kjo lloj sindrome, ky net braini, është ajo dukuria që të stimulon ose që nxit sjelljet antisociale në shoqëri. Dhe individi mund të bjerë prej jo vetëm me varësisë ndaj rrjeteve sociale, por mund të bjerë prej edhe sjelljeve antisociale në shoqërinë në përgjithësi. Dhe mundësia e devijancave është shumë e madhe. Dhe prandaj prindi, jo vetëm prindi, por edhe një rritur vet që e vëre që është i lidhur shumë mbas internetit edhe është i varur prej saj, duhet patjetër që të ndërmarr në vetvete masa drastike të sjelljes. Duhet të ndërpresi të mbylli celularin për një periudhë caktuar, fjala vjen 4 ditë rresht, mos ketë asnjë komunikimi. Pastaj duhet për periudhat caktuara të ditës, natën duhet ta largoj prej vetes, kur ha i drek ose kur është i ulur me shoqëri ose kur është në shkollë apo në punë, përsëri duhet ta mbylli atë e tjera me radhë. Duhet patjetër të kufizojmë kënaqësitë tona që na japin për shkak të varësisë ne ndaj objektit të natyrës. Sjelljet narcisiste, dhe kjo është një tjetër shifër, 80% e të pyeturve që tani më janë mazhoren dhe sidomos lidhen me imazhin, estetikën, fotografinë, sjelljet narcisiste i janë shtuar sipas tyre, thon 80% e të intervistuarve në bazë të studimit, vetëm si pasojë e ndikimit të drejtë për drejtë të rrjetit në kokë apo të mesazhit që duan përcjellin nëpërmjet rrjetit tek të tjerët. Po. Kur ne diskutonin para ca kohësh me miqtë dhe thoshim që si ka mundësi që selfie apo format e reja të shpërfaqes si individit në rrjet mund ta çmendin njeriu, pjesa më e madhe thanë, s'ka mundësi. Por në fakt studimet tregojnë që ka mundësi që të shkosh deri tek sjellje deviante të forta madje, të forta. Që nëse dikush nuk ta pëlqen foton, më apo dikush të sulmon nëpërmjet rrjetit ka gjasa të fusin krizë personaliteti. Kjo është shumë e vërtet. Edhe un kam parasysh faktin që ata tipat që janë predispozuar për të varësuar ndaj rrjetit, edhe ndaj selfieve, janë tipa pasionant vetë emotiv. Dhe tipat emotiv janë të prirur për të bërë narcisist. Narcisizmi është megalomania. Më thënë ajo vënja vetes në qendër të vëmendjes së gjithçkaje, neglizhimi i gjithë i raporteve me të tjerët, sepse ato nuk vlerësohen. Një vetrespekt i jashtëzakonshëm për veten, një vlerësim ose një dashuri e madhe për veten. Narcisisti në momentet e caktuara ka një jetë të madhe ose një nevojë të jashtëzakonshme për të respektuar nga të tjerët dhe për të dashur nga të tjerët, dhe kjo sjell nevojat brendshme për të shfaqur në mënyrë të madhërishme, madhështore, jashtë realitetit, dhe kjo e bën njeriu që të jetë megaloman vetvete, mendoj vetëm për veten, egocentrik etj. Dhe këto sjellje narcisiste janë më të mundshme për të arritur ose për të kapur pikërisht me këta tipa që janë të prirur drejt rrjeteve sociale, që janë pasionant dhe i tyre dhe që bëhen të varësuar për i tyre. Po jo të gjitha ta që meren me këto kanë mundësim. Narcisistë zakonisht 1% e popullsisësh, po problemi është 1% janë dhe skizofren, 1% bëhen ose shfaqen edhe si net brain, 1% kanë sindromën e selfieve, dhe tani janë duke shkuar metodologjitë e reja, duke shkuar drejt 100% që të lëgjë vjantë. Dhe këtë të fundit, profesor, 37% e të pyeturve nga ky studim në Universitetin Britani thonë se i është prishur raporti tyre sentimental. I është prishur në kuptimin kanë nisur sherrin çift, mund të kenë qenë dashuruar, nuk komunikojnë më, mund të kenë qenë më tej të martuar, martesa futet në krizë, mund të jenë edhe me fëmijë, mendoj pak, edhe e gjitha kjo vetëm për shkak të rrjetit. Po. Rrjeti përderisa bëhet një objekt i shumë i preferuar dhe shumë i nevojshëm për njeriu, i zhvendos nevojat e tjera. Nevoja është ajo që i mungon njeriu, domethënë njeriu do të plotësojë diçka tek vetja. Dhe kur ai e gjen mundësinë për të plotësuar emocionet e veta, dëshirat, kënaqësitë e veta në rrjet, ai nuk është përfill ose është mang komunikimin me të dashurin, me bashortin ose me tjetrin, dhe gradualisht rrjeti zvendëson dashurinë, zvendëson respektin, zvendëson nevojat e tjera, sepse shfaqet një nevojë më e madhe. Për të mos thënë përqindjen se sa ishte shtuar
numri i xhelozëve në këtë rast apo xhelozisë brenda një komuniteti që nga miq deri në xhelozinë në çift në raport me ndikimin që ka rrjeti tek njerëzit. Unë falenderoj që ishe në program. Faleminderit që po ktheve këto shifra se okay, dalin studime her pas herësh me pa interesante ti ndash me ekspert fushës. Po tendenca duhet është e pranishme tek gjithë ne kudo që jemi, çdo mjedis. Do të flasim për mëngjeset kreative, vetëm pas pak na bashkohet Agrondomi. Çfarë janë mëngjeset kreative? Edhe kjo ka lidhje me rrjetin, sepse janë Creative E-Mornings, qëndroni me ne. Kur bashkohen një grup njerëzish edhe bëhet një komunitet i gjerë, krijojnë biseda, por që në mëngjes madje, pra duhet të jenë njerëz mëngjesi. Kjo është një nga arsyet kryesore dhe nëpërmjet rrjetit, komunikimit në rrjetet sociale, ata do duhet të bisedojnë për videot, fotografit, nëpërmjet media sociale shpërndajnë të njëjtin interes për bashkët. Quhet Creative E-Mornings dhe zhvillohet çdo muaj kudo në botë në 104 qytete, i ka ardhur rradha e Tiranës. Agrondomi çon përpara këtë iniciativë mirëmëngjes Gon. Ishte një ide që erdhi në program. Unë e shpjegova pak çfarë është Creative E-Mornings, po ti mund të japësh më shumë detaje në këtë pikë. Creative E-Mornings, patë, domethënë Creative E-Mornings është bashkë, është një kryu një fjalë, një fjalë e re, i vendosni për ta bërë më interesante. Më interesante. Atëherë unë rash në kam nga shtatori që merrem me kam filluar punë në një divizion kreativ të studios Adriapol dhe një nga synimet, një nga objektivat e para që kishte ishte të gjej diçka kreative për këtë qytet. Dhe ky ishte projekti më intrigues, më interesant që gjeta. I filluar në 2008 në New York, e tashi është prapë që thëhet në 104 qytete. Ka një ritëm prej 4 qytetesh në muaj afërsisht. Duke llogaritur në 104 qytete, llogaritë 35-40 janë në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, pjesa tjetër nëpër botë. Në çfarë botë? Pash në hartën e përgjithshme që në Ballkan ishte kështu një zonë bardhe e aty ishte Beogradi, Ljubljana, kështu që më shtyu akoma shumë për të pas një njoll edhe Shqipëria. Këto konsistojnë janë leksione mëngjesore, mëngjesore jo me konotacione të dikushit, mëngjesore ishin ato restorante dikushit që merresh paçë dhe në një tasje bab në gjë. Këto janë leksione mëngjesi, bëhet brioche, kafe, duhet t'i ofrojmë ne organizatorët të prash i të ftuarve. Është me internet aty brenda. Dhe ka një temë e cila përcaktohet nga qendra. Nuk e zgjedhim neve, është një temë globale në të gjithë botën. Të gjithë diskutojnë për të njëjtën temë të këtij muaji. Me cila është prete? Tema e mujtë kaluar ishte education, arsimimi, edukimi. Këtë radhë është shëmtia, e shëmtuara. U aprovuam mas shumë seancash, pytje, Skype, intervista, ju të plëcoja shumë formular. Më në fund, fillim të dhjetorit, në dit e para dhjetorit, erdi aprovimi edhe legal i që kisha drejt të bëja në Tiran Creative E-Mornings, të ofronim gjithë logot e mundshme për përdorim. Koha ishte shumë e shkurtër, po me datë 26 i arritëm qëllimin, bëjmë për të parë Creative E-Mornings Tirana me këtë temë. A ju keni një bibël rregullash? Sigurisht, ja do të tregoj. Në orën 8 zgjohu dhe merr ditën me buzëqeshje. Është ndodhi edhe mos amarrësh me buzëqeshje. Ka ditë që për shkakun nuk zgjohu. Ja, ditë e premte që do vish ke Creative E-Mornings me buzëqeshje. Që nga detyrim ke por. Në 8:02 minuta bëje zilen e orës të pushoj edhe pak. Dhemi që shty edhe pak. Keko. Edhe 10 minuta. Pra ti mund të qosh në 8:10, 8:20, apo duhet të fillosh të lëvizësh. Në orën 9:30, dyert janë të hapura, hyr dhe shijo mëngjesin. Pastaj në orën 10 dëgjoj një rrëfim super motivues, që ti do të na e tregosh kush është ky apo ajo që bën këtë rrëfim super motivues. Pastaj në orën 10:25 ka pyetje përgjigje me Folsin. Pra ka një intervistë në grup. Në orën 10:35 ça përmes turmës dhe shoqërohu dhe në orën 11 koha për t'ju rikthyer punës. Domthon ka dhe punë në grup. Mbas kësaj njerëz janë gjithë targeti që janë interesuar, përgjithsisht njerëz të artit, designer, por sot në ekonominë e re dhe industrinë kreative është e hapur loja, nuk është vetëm monopoli atributi disa artistëve. Por është gjithë është nevojshme të jenë kreativ në punët e tyre. Kush është ai që të frymëzon ose ajo që të frymëzon? Mi që ishte tek dëgjoj një rrëfim super motivues. Ah, kjo varet nga temat e rastit. Në temën që kisha shumë pak kohë për ta zgjedhur, ishte ekse propozuar skuadra e San Paulos. Creative E-Mornings San Paulo kishte propozuar në qendër temën edukimi, e cila u humor emision. Personi ishte muzikant dhe designer dhe duke menduar kë mund të gjeje në Shqipëri me këto atribute, mendja vajti ke Albani Mani, i cili kishte të dyja këto, që i arsimim special, ishte rritur në një familje
babai një nga dizajnerët e parë të Kosovës, diplomum në Japoni. Edhe natyrshëm e zgjodh ata, i foli për jetën e vet, midis dizajnit dhe muzikës dhe pedagogjisë. Edhe vajte shumë mirë të bëm ke Tulla Center gjithë të sesion. Këtë radhë kemi një temë të re, që është shëmtia. Po, më the, po kjo është shumë diskap, por që do hapi shumë debate. Interesante, interesante. Në çfarë forme shëmtia estetikisht, shëmtia si koncept filozofik, shëmtia çfarë? Shëmtia praktike, nuk do merrem me pjesën estetike, e cila është leksioni i lodhshëm, këtu janë leksionet janë interaktive, të ilustruara të gjitha me. Kështu që kam këtë rast zgjodha Tan Shkrelin, si arkitekt, sepse pjesa urbanistike është pjesa më popullore e shëmtisë. Shumë mirë. Mund të kishte zgjedhur edhe Max Bello, që do kishte thënë tamam tull se çfarë mendon ai se sa shëmtuar është Tirana. Tani mendoj që ka qenë shumë aktiv të periudhë dhe isha i ftuar në inaugurimin e Ministrisë së Kulturës të shtunën, edhe pas rigjallërimin e kthimit edhe herë në identitet të atij institucioni të dashur. Edhe mendoj që do ishte shumë interesante do të bëjnë ato ambiente pikërisht ato në sallën e kulturës në ishkinë studio. Goni po më tregonte që në Amerikë edhe si formë e këtij angazhimi mëngjesor të njerëzve që duan zgjohen mëngjes edhe të përfshihen në këtë lloj grupi të mendimit kreativ edhe gjërave interesante, ata zgjohen herët mëngjes, pra janë early birds siç thonë amerikanët, janë zogj mëngjesi. Në fakt kishte pasur propozime që mëngjesin në Shqipëri ta niste në orën 11 të tutje. Kishte propozime nga vet forsi. Po si ka mundësi që jemi kaq gjumash sipas te? Çuditë, këtu del dielli shumë herët. Çuditshme. Thuaj amerikanëve që në fakt nuk e kemi shtyrë deri atë aprovuar një orë më shtyn avans, më shumë jo. Pastaj më shumë tha, po ju, zgjonia nuk zgjohet. Në rrethana balkanike do më hapë një orë. Unë falenderoj që ishem program që na prezantove Creative Mornings, edhe për gjithë ata që duan të përfshihen, si e gjejnë mundsinë? Në fajin tonë të Creative City-t bëhet regjistrimi, okay. Të gjithë plotësojnë dy tre gjëra të shkurtra dhe janë të mirëpritur në çdo seancë do të bëhet. Dyshohet vendi, dyshohet, nuk është gjithmonë deri në vend, po kështu dhe speakeri. Ti e di se vazhdon procesi jon i krijimit më njëherë pas programit. Ulemi edhe ne, edhe krijojmë programin për të nesër. Tash merri kafe, mas tani e marrim kafen. Kafen e dytë madje, se kafen e parë sapo e mbaruam pasi para ne do të rikthehemi nesër mëngjes duke juruar gjithëve një tmarr të bukur, dielli del edhe me sa duket do të kemi një paradite të ngrohtë. Do të rikthehemi sërish nesër në mëngjes për të bërë zimin e përbashkët në orën 7. Ama sonte në mbrëmje mos harroni rikthehen milionat në ekran, kështu që 100 milionë Top Channel është sërish në tentativë për të bërë milioner sonte. Kështu që qëndroni me ne për ta ndjekur në mbrëmje. Gjithë mirat.